vonë le të rritet e ta dije. Le ta dije një herë për gjithmonë, se Allahu tha, qato çifutët, qato jahudit tha i kam mallku unë, mu për atë një diplomat, M'doket se spjegum më herët, një diplomat palestinez i tha një diplomatit çifut me një mledhje zyrtare të hapun. Nuk ishte punë e msheftë ajo. Tha, do t'ju presim deri në të fundit. Kështu thot, tha Kurani jonë. Kështu thot feja islame. Do t'ju presim deri në të fundit, derisa do të vjen dita guri do të thot, o ti musliman, hec preje këtë jahudin që jam mshef mas mue. Tha jahudia këta e thot edhe Tevrati. Tha këta e besojmë na. Tha kjo është edhe në besimin tonë. Mirëpo, ju nuk jeni ato, thanë, për atë na s'e kemi frikë, se ju nuk jeni ato. Tha kush pra, tha ato kur ta mushin xhaminë sabah, sikur shka po e mushni në xhuma, tha atëherë. Kur ta mushni xhaminë namaz sabahit, sikur shka e mushni në xhuma, tha atëherë do të ndodhë ajo. Jo shti, Jo shti një mret prej metreve, mretreve kur 80 milion dollar i harxhon për një natë në Baden Baden, në qytetin Baden Baden në Gjermani. Jo shti tha, jo, ju nuk jeni ato faktikisht. Si po mendon ti? Si po mendon ti? Me i nejt dikuj barë për ballë, kthizën jashtë, po, i men, po mendon ti se me i rrinë dikuj ballë për ballë, çikat edhe gratë, ajo pala tjetër me të cilën ke punë, me dalë zyrtarisht me t'i lavdru se kishi pas gratë mira, po s'e kishmi ditë? Që ajo palë me të cilën ke punë, po thojnë, imali ste do, imali ste dobre žene, nismo znali. Shumë gratë mira kishi pas, tash i qitët me këdan. Si po mendon me i nejt përballë dikuja pala tjetër ti e të thot, unë vetëm një televizor prej televizorëve të juve jam tu e shiqu, se atje ish ma interesant se te na. Jo, jo tha Allahu xhelle xhelaluhu. Tha, jahudit i kam mallku për një punë. Tha, atë punën që e banën ato ishte. Kanu la jetenahune an munkerin fealuh. Tha, kurkush, kurkuj s'i thojke mos e ke gabim. Tha, mu për këtë jahudët i kam mallku. Kurkush, kurkuj s'i thojke mos e ke gabim. Tha, patën hek dorë prej këshillit njani tjetrit. Tha, Allahu xhelle xhelaluhu i mallkova unë ata. A ba një pyetje? A kemi hek dorë prej njëri tjetrit? Kemi hek dorë prej njëri tjetrit, mos u tut se s'koritesh fare, thuj. Kemi hek dorë prej njëri tjetrit. A po guxon dikuj, dik, dikush dikuj me i thonë mos e ke gabim? A po guxon dikush dikuj në rrugë me i thonë mos e ke gabim? Jo, kush shka po don në rrugë po ban, kush shka po don në qatë vendi po don po mjell, kush shka po don çfarë vendi po don po ndërton, kush shka po don çfarë fjalë me fol po e fol, kush shka e ka nijet me bo diçka po e ban.